Jemi rikthyer në studio, do të flasim tani për artin dhe më saktë për baletin. Unë kam shumë kënaqësi të kemi në studio Adela Moçollarin, për një balerina e teatrit të operas së baletit. Mirëmëngjes. Dhe pedagoge. Ne kemi pasur balerina shumë, po prima balerina është duhet jemi çikto. Duhet mbani shpinën drejtë. Po tak po. Faleminderit. A me zimin si jeni një herë? Me zimin jam shumë mirë, edhe prandaj jam këtu, jam edhe më herët, piva dhe kafe në mëngjesit. Kënaqësi. Shumë kënaqësi edhe ne të kemi. Si ishte gjithë ky vit pandemik dhe ka që ngarkuar me stres për Adelen, për gjithashtu edhe për gjithë balerinët? Në fakt, duhet të themi që lam një vit shumë të vështirë për artin edhe një vit shumë të vështirë për Adelen. Sigurisht që ishte një stop, një lockdown për artin që ishte shumë e paparashikuar. Por, ajo që them unë gjithmonë është rëndësi ka që kemi shëndetin në rast parë. Pastaj, gjërat e tjera shpresojmë që të rregullohen, sepse sigurisht që në pjesën e artit kanë ndikuar shumë, shfaqjet janë mbyllur, çdo gjë është kthyer sistemi online. Por të paktën jemi mirë. Kjo është gjëja kryesore dhe për këtë të paktën gëzojmë ato pjesën tjetër që nuk patëm në 2020-ën. Edhe me që të përmendë online-in, një gjë që më tërheq dhe më vonë. Në shumë vende të botës, artistët teatrë të mdhejnë, bënë në shfaqe. Po. Dhe i shfaqe në online për qytetarët. Teatrë operës ka bërë... Po, neve kemi vazhduar dhe gjithë kohës të vitit 2020 që kur psuam lockdownin e parë, që këshu ne vazhdojmë me shfaqe të online, vazhdojmë trajnimet, aktualisht teatrë vazhdojmë me shfaqe të online, që këshu i kemi këthyre këtë sistemin. Si është online-i, apo... Si është online-i? Jo, ka njerës e shojnë, sepse... Dhe ata që shkojnë në opera janë, le themi, një grupi caktuar, nuk shkojnë çdo kush në opera. Realisht ka filluar një audiencë shumë e mirë e online-it, sepse edhe njerëzit kanë tani kohën më të lirë në shtëpi, mund të shikojnë një shfaqje, mund të kalojnë atë stresin, sepse për gjithë njerëzit tani është kthyer një stres kjo periudha e pandemisë, e infektimeve, që kështu është shtuar në mënyrë maksimale audienca e live-it, por për ne sigurisht që na mungon skena, na mungon publiku, duart trokitjet. Është e vërtetë. Është ai lajku, por është jemi të lumtur që vazhdojmë me sistemin online dhe nuk kemi humbur as formën tonë dhe vazhdojmë edhe me publikun të jemi sa më afër sado që të mundemi. Jeni stërvitur gjatë gjithë kohës edhe në periudhën kur ende nuk ishin nisur shfaqjet online? Po, jemi stërvitur. Domethënë në fillim u bë shtëpia ajo salla e baletit. Më pasi u hapën vazhduam në teatr me numër të kufizuar balerinash derisa vazhdojmë në këtë lloj situate. Ani si mund të ruajnë këto distancat në baletë? Këtë s'e kuptojmë. Nuk bën sens ruajtja e distancave dhe masat. Po, un kam një fat shumë të mirë që kam Angelun, vllajin, që kështu un mund të kërcej me të, mund të prekem me të, nuk ruaj distancë sepse jemi në shtëpi, jemi kudo bashk. Që kështu kam këtë fatin e mirë që mund të kërcej me partnerin tim. Shfaqjet planifikuara ka kur mendohet që do të riktheheni përsëri në skenë? Nuk mundem të kemi një parashikim kur situata vazhdon kështu, nuk është vetëm në Shqipëri, është në të gjithë vendet e botës, sepse dhe në kontratat që unë dhe Angelo kemi pas jashtë, janë të gjitha të spostuara, që kështu shpresojmë sa më shpejt, shpresojmë që njerëzit të ndërgjësojnë akoma më shumë që distancimi social, duhet mbaj maskën, dhe gjitha këto që ta kalujem pak të periudhën e pandemi sa më shpejt tjetë mundur. Adela, unë pa më parë përmendaj që ti je edhe pedagoga. Po. Mësimi online, si po shkon? Është pak i vështirë me studentët, realisht, më thëmë përsa i përket mësimit online, sepse unë duhet të shpjegoj dhe të shpjegosh baletin në përmjet online-it, është e vështirë, edhe sigurisht që i kuptoj studentët jërë zakonisht mirë, sepse unë dikur kam qënë student e vetë, dhe kur ke përballë pedagogun që të shpjegon, dhe ti që duhet të kuptosh është e vështirë. Imagino tani në sistemin online që unë duhet të shpjegoj baletin online. Është pak e vështirë, po shikoj një interes jërë zakonisht madhë tek studentët, sepse e para njëra të ndjejnë mungesën e vitit, sepse viti aq është, dhe ato do marrin çfarë do marrin ky sistemi. Dhe shikoj një interes maksimal tek studentët dhe realisht është për t'u vlerësuar. Sepse neve dikur e kemi pas neglizhuar ndo pak këtë pjesën, por në ato që jetojnë në këtë lloj momenti dhe mundohen që të përthithin sa më shumë, është një vlerësim i jashtëzakonshëm dhe si pedagoge vërtet dua ta citoj që janë vërtet studentë i jashtëzakonshëm në këtë lloj kushtesh. Po si shpjegohet baleti online? Sigurisht që neve kemi sisteme Teams që shikohemi me njëri tjetrin, dëgjohemi, janë video, dhe teknologjia ka ecur. Por si kontakti live nuk është kur. Po përsa i përket
Qëndrojmë gjithmonë në këtë situatë është mësimi online. Në fund, për shembull, gjatë sezonit, siç kanë gjithë fakultetet e tjera sezonin e provimeve, nxënës studentët e klasave të baletit kanë ato provimet, po, provimet e ndryshme. Provimet i kemi në auditor, i kemi një nga një me distancë, studentit dhe pedagogu, po, pa diskutim. Duke filluar një nga një, studentët do zgjatin më gjatë. E arteve që kanë më të kënaqur se gjithë të tjerët, sepse provimet do të zhvillojnë në auditor. Do të thënë, po sepse janë klasa të vogla, janë poshtë numrit 10 personave, që kështu një nga një, sepse është diçka që nuk bëhet dot. Kthehemi pak tek teatri dhe karti. Në gjithë botën, kjo është gjithë bota që tham, gjithë bota ka qenë mbyllur, por krahasuar me vende të tjera, si ka qenë vlerësimi ndaj artistëve, balerinëve? Në çfarë kuptim si ka qenë vlerësimi? Paga luftës që është dhënë këtu me krahasuar me mbështetjen që është dhënë nga vendet e tjera? Neve jemi në shtet, që kështu neve kemi vazhduar normalisht punën, nuk kemi pasur këtë lloj. Jo, u mbyll. Neve vazhduam kur mbyll. Neve vazhduam çdo gjë. Pra nuk kurse ju tek kategoria e pagës luftës. Jo, absolutisht, sepse neve vazhduam me sistemin online të shfaqeve, që kështu jemi përgatitur e kemi vazhduar normalisht. Pra, do të thënë balerinat ka qenë njësoj si në Shqipëri, si në vende të tjera, pra me nga kolegët tuaj huaj një të trajtim. Njësoj, kemi qenë njësoj. Do të thënë nuk është se kemi pasur një ndryshim nga bota me ne. Jemi në të njëjtat kushte dhe do të thënë jemi njësoj. Tani jemi në një moment që neve mund të themi jemi njësoj si Europa dhe si bota, sepse jemi gjithë lockdown, kemi vazhduar gjithë me sistemin online. Edhe nuk e di për sa kohë do të zgjasi, por mendoj që duhet vazhdojmë në këtë lloj mënyre për të mbajtur ne formën tonë, në radhë parë për të gjithë artistët, sepse një ditë pushim për ne kushton shumë. Që kështu duhet mbajmë gjithë formën tonë dhe kjo është forma më e mirë për të qenë edhe koherent me publikun, por edhe për formën tonë personale. Nuk e, me që ishim te kjo pjesë e lockdownit. Ju thatë që stërvitje bënë në shtëpi natyrisht. Është ajo, po sa ndryshon një stërvitje në shtëpi nga një stërvitje në teatr? Ndryshon jashtëzakonisht shumë, do të thënë nuk mund të krahasohet. Do të thënë janë dy gjëra të pakrahasueshme. Thjesht kjo është që neve mbajmë trupin tonë në formë. Arrihet dot në 100% jo? Nuk arrihet në 100%, por kemi zgjatur orën e stërvitjes. Nëse në teatr do të qëndrojë 6 orë, në shtëpi do ta bësh 6 orë? Po, 6 orë pa ndërprerje. Përfshirë pasaj 2 orë ekstra që janë lidhja me trupën, solisti, komplet shfaqja, do të thënë që shkon gati 8, por ka raste që zgjasin para dite pas dite provat, sepse janë shumë intensive. Këtë gjë neve kemi arritur ta. Këtë 6 orësh i provat, do të thënë mua më. Ai është pandalim, po flasim për një provë intensive. Dhe në shtëpi kemi arritur që ta bëjmë para dite pas dite, 3 orë para dite, 3 orë pas dite, do të thënë sa më shumë aq më mirë për të mbajtur atë formën edhe për të qenë gjithmonë në topin tënd. Adela, çfarë regjimi dhe çfarë disipline duhet ndjekë një balerinë në mënyrë që të zgjasë sa më shumë karrierën e tij artistike? Karriera artistike është pak personale, sigurisht, por regjimi është maksimal. Do të thënë duke filluar që nga orët e provave që duhet të jenë sistematike, duhet të jesh një soi për ditë, regjimi ushqimor, duhet të firesh në orare të caktuara. Do të jesh balerinë është shumë e vështirë. Që të mbash dhe pastaj karrierën akoma më gjatë, vështirësia vazhdon akoma më shumë. Unë në fakt di që Adela mëson dhe fëmijë të vegjël, të kërcejn. Fëmijët e së ardhme, ato që zatë zëvëndsojnë. A janë rikëthyër fëmijët në studion e baletit? Apo është ende frika e prindërve për... Janë rikëthyër, por frika është akoma. Dhe me thënë, edhe Adela ka frikë dhe fëmijët kanë frikë, sepse gjithmonë neve themi këtë distancimi. Që kështu është një loj ngërçi tek gjithne. Dhe me thënë, ndihet ajo pjesa e të qënurit në situatë pandemia. Edhe tek fëmijët e vegjël. Edhe tek fëmijët e vegjël. Për një prima balerinë, cila është, me thimit, Maja, qëfar sfinon Adela tani? Mos më thuaj që të performojnë në bollshme teatr, sepse, okej, ajo është ndrysh do balerinë, pa tjetër besoj. Po, ajo është gjithmonë. E kanë të gjitha balerinë. Për sa i përket Adeles, për që një prima balerinë, jam kam kërcyrë në disa teatru në Europë, shpresoj që ta rrisim numrin e teatrove, sepse gjithmonë më pëlqen që të kërcej në çdo teatr në Europë. Kishim disa kontrata me Angelo në Gjermani, në Itali që ishin 2020, edhe ishin vërtet ato që Adela synonte, por shpresojmë tani që 2021-22 na kapi me këto ritmet e së ardhmes. Sigurisht tani në këtë moment e bëjmë plan afat shkurtër, sepse planet afat gjatë nuk është se i parashikojmë dot,
Por shpresoj që të vazhdoj me meritimin e mëparshëm të 2019-s. Edhe një pyetje e fundit fare për gjithë ata të rinj që e kanë qef baletin, po nuk e shikojnë që arti në Shqipëri nuk është se ka ndonjë vlerësim. Në përgjithësi, gjithë arti nuk vlerësohet. Pse ata duhet ta vazhdojnë ëndrrën e tyre për studiuar për balerin? Sepse artisti është shumë i ndryshëm. Do me thënë, ti mund... është diçka brënda teje. Edhe në momentin... Mendoj që çdo kush, jo vetëm arti, po do themi që edhe një gazetar nuk është i vlerësuar ashtu siç duhet, edhe një jurist nuk është ashtu siç duhet. Por në momentin që ti ke një ëndër, ke një pasion dhe ke një dëshirë, duhet ta bësh atë që di të bësh ti më mirë, duhet ta realizosh. Që kështu pse jo dhe artistët që kanë dëshirat, ato studentët që kanë ëndrat, unë mendoj që ëndra duhet vazhdojë deri në fund. Është rruga pak e vështirë, po diku do gjesh të yllin të ndriçoj. Adela, shumë faleminderit. Faleminderit. Shpenajsi, të urojmë shumë suksese dhe realisht shpresoj që një ditë të shohim në Balshoi Teatr. Shpresojmë. Edhe unë me këtë. Ajo është, besoj është top për çdo balerin dhe për çdo artist. Faleminderit një herë, ditë mbar dhe javë të mbar. Faleminderit.